Pas rritjes së rekord të çmimit të arit, pritej korrigjim. Disa nga investitorët në bursë realizuan fitime, ndërsa tregjet hynë në një fazë qetësimi. Kriptovalutat nga ana tjetër shënuan rënje të papritur, kryesisht për shkak të efektit psikologjik tek investitorët dhe rritjes së rrezikut. Ari, i cili në periudhën e kaluar arriti çmime mbi $5.500 për uncë, përballet me rënje që në një moment të shkurtur ishte $1.000 nga maksimumi i tij. Sipas investitorëve në bursë, kjo lëvizje nuk është befasi. Pas një rritjeje të fortë, normale është që tregjet të hyjnë në një fazë korrigjimi të çmimeve, edhe pse zakonisht ari dhe dollari lëvizin në drejtim të kundërt, këtë herë rënja e arit nuk lidhet drejt për drejt me forcimin e valutës amerikane, por kryesisht me kufirin psikologjik që arriti me çmimin. Очекувано е и да има одредена корекција. Што значи тоа? Тоа значи дека при пример раст од 40-50%, пример нормално е да има 10-15% корекција, каде што тоа е поради тоа што тие што вложиле претходно си го земаат профитот, продаваат и пред се е поради психологијата дека после голем раст следува еден вид корекција. Aktualisht çmimi i arit afrohet në $5.000 për uncë. Në të njëjtën kohë, Bitcoini shënoi rënje të fortë, edhe pse disa investitorë prisnin stabilizim, tregu reagoi ndryshe. Sipas analistëve, kriptovalutat mbeten instrumente shumë spekulative pa mbështetje të qartë fundamentale. Prandaj, kur fillon një rënje prej 15 deri 20%, aktivizohet ajo që quhet spirale psikologjike dhe paniku përhapet tek ata investitorë që fillimisht nuk kishin ndërmend të shisnin duke thelluar më tej rënjen. Јас лично не сум за такви шпекулативни средства кои што немаат вака подкрепа, но меѓутоа за инвеститори кои што се спремни за висок ризик, тоа ше окей, но јас пак предпочитам да се држи краткорочно, бидејќи фактички долгорочно не знаеме што ќе се случува со овие криптовалути, бидејќи сепак можеби во иднина државата Америка или па друга централна банка да се направат своји криптовалути, па овие да не бидат интересни. Dhe ndërkohë që ari stabilizohet pas rritjes së fortë dhe kriptovalutat kalojnë një periudhë turbulente, mesazhi nga ekspertë është i qartë: tregjet nuk udhëhiqen vetëm nga numrat, por edhe nga psikologjia e investitorëve. Në këto kushte, rekomandohet që vëmendja dhe menaxhimi i rrezikut të jenë thelbësor gjatë tregtimit të aksioneve dhe instrumenteve të tjera të bursës.